e përgjithshme për ne. Ashtu siç edhe u informuat më parë, Këshilli Komunal i Tetovës mbajti mbledhjen e vet të jashtëzakonshme, ku janë shpallur 3 ditë zje brenda qytetit tonë, dhe në të njëjtën kohë, brenda kohës derisa të merren të gjitha informacionet e tjera zyrtare, nga fondi emergjent i Komunës së Tetovës, do po ashtu ndihmohen familjet të cilat kanë pasur këtë gjëmë të madhe. Ajo që e diskutuam brëm në komunikim me të gjitha autoritetet këtu, është që informacionet të ndahen vetëm të verifikuar. Unë jam në kontakt të vazhdueshëm me të gjitha autoritetet të cilët janë të kyçur në procesin e hulumtimit dhe në procesin e zbadjes së rastit. Prandaj edhe në mënyrë të regullt, çfarëdo informate të cilën e marë në mënyrë të verifikuar, dhe zyrtare të njëjtën do t'ua komunikoj me qëllim që të gjithë të jemi të informuar. Edhe një herë them që është një dhimbje e madhe, edhe një herë dëshiroj që të falenderoj të gjithë qytetarët të cilët kanë ndihmuar, janë gjendur, kanë ndarë dhimbjen me ne. Dëshiroj që të falenderojmë të gjithë miqve e dashamirëve nga anëmban bota, miqve të vendit, të rajonit, të cilët janë paraqitur edhe për të ndihmuar, për të treguar edhe një herë se nuk jemi vetëm në këtë dhimbje, prandaj të qëndrojmë sa më afër njëri tjetrit, kurse i thras organet kompetente të cilët kanë detyrë që ta zbazin këtë rast, ta bëjmë në mënyrë profesionale, të shpejt, ashtu siç edhe meritojnë rastet e kësaj madhësie dhe të këtyre pasojave.